sot Gramoz Ruçi me urdhër të Edi Ramës e ka futur në kolaps kuvendin duke shkelur rregulloren. E ka bërë me një motiv, me një synim që mos të ketë debat për çështjen e zgjedhjeve, mos të ketë debat dhe ballafaqim për çështjen e krimit. Sot opozita për të dytën javë radhazi është gati ta ballafaqojë Edi Ramën me faktet e lidhjes së tij personale. Kjo nuk është metaforë, personale të Edi Ramës me krimin e organizuar shqiptar. Edi Rama e di këtë, sepse ne kemi paralajmëruar. Dhe vendi për ta treguar është aty. Ndaj lut çdo media dhe gazetar të ndershëm të thotë vërtetën siç është. Gramoz Ruçi shkeli rregulloren. Shkeli rregulloren duke kërkuar përjashtimin e Flamur Nokës, sepse ky i fundit kërkoi zbatimin e rregullores neni 49. Çfarë thot neni 49? Për çështjet e procedurës fjala jepet më një herë. Janë çështjet e procedurës, kërkesat që kanë bënë me zbatimin e rregullores etj. Zoti Noka u çua për të kërkuar zbatimin e rregullores, sepse gjatë kohës që zoti Berisha fliste në foltorin e kuvendit, Edi Rama përdorte fjalor të ndyrë, jo atë që raportoni ju. Fjalë të tjera të ndyra që edukata nuk më lejon t'i them. Dhe për këtë deputeti i opozitës kërkoi fjalën për procedurë për t'i kërkuar në emrin ton Gramoz Ruçi të paralajmëronte Edi Ramën për fjalorin prej rrugaçi që përdori në kuvend. Gramoz Ruçi e mbërtheu këtë mundësi me urdhër të Edi Ramës për ta futur parlamentin përsëri për javën e tretë në një kolaps për të na mbyllur gojën. Kjo është e vërteta. Dhe pikërisht për ta paralajmëruar që mos përdor fjalor rrugaçi në parlament, u çua Flamur Noka, jo për të thyer rregulloren, për të kërkuar zbatimin e kësaj rregullore. Rregulloren e thyu i pari Edi Rama, i dyti Gramoz Ruçi. Këto janë faktet.